As një, as dy, po hiq më pak se 20 dronë me mesazhe të ndryshme inkurajuese. Si lidhje me Absolutisht. Bien. Të kuptoj. Nuk ka shumë ditë që ka startuar, për ngjarjet dhe dinamikat janë të shumta. Bëhet fjalë për Big Brother VIP Kosova. Goce, ne ishim në Itali. Tema javës sonte do të dedikohet për të pathënat e fundit nga lidhja Dolqës dhe Edit. Veshi që ekskluzivisht ti do të shkosh në Grande Fratello për një javë. Teksa ky i fundit vuajti kur e dashura e tij doli nga shtëpia me pretekstin se ka një problem personal në familje. Bukuroshja shqiptare vazhdoi rrugëtimin në Grande Fratello e madje u duk e lumtur teksa hyri brenda shtëpisë në formatin italian. Bile bile më mirë u përshtat me atë italian se sa me të Kosovës, për shkak të kulturës dhe padyshim gjuhës italiane që e flet mirë. Ce ne sono quattro in croce, uno per dolce che sceglie veloce. Chi va a genio, chi va stretto. Andatevi a divertire. Por në bisedë sipër, derisa Kuqi u mërzit e madje ka qarë për mallin për të. Ajo nuk e pranoi që është në një raport dashurie, duke ngritur aludime se është me dikë, por që i mohon këto ndjenja. Perché no? Però non c'è nessuno che veramente mi fa bzz. I gjithë rrjeti ka vluar me komentet shumta duke thënë se Dolce Edin e pati vetëm për lojë. E të njëjtit e kanë komplimentuar djalin nga Deçani duke thënë se ai me të vërtet po ndjen diçka. E madje kjo video e dëshmon më së miri këtë, gëzimin që përjetoi ai kur kuptoi që Dolce depërtoi jashtë kufinjeve. S'kishte shans, budalla! Scheiße. S'kishte shans! Kur jemi tek ndjenja më e bukur e jetës, e që është padyshim simpatia. Duket se diçka do të lindë mes Elionës dhe Tonit. Ani pse ky i fundit po heziton të i shpreh pëlqim 18 vjeçarës, duke u stepur për shkak të diferencës 15 vjeçare që e kanë mes tyre. Ka përmen babi yt, më ka A di ardhur pse? shumë mirë A di pse? Jo. Do të thomë që i përgjon nuk të them. Jo. Thomë të betuam që kemi po të kur del. Vlen të përmendet që konkurenti që jeton dhe vepron në Gjenevë të Zvicrës ka një vajzë 13 vjeçe, por ende nuk dihet se është i ndarë nga bashkëshortja apo jo. Saj që tha Pia dhe që ndodhi. Të paktën me këtë deklarat bombastike nga baba i tij, edhe është ndarë. Rri vetvetja, lyej lojën. I njëjti nuk e do Bian për nuse, por kjo e fundit nuk brengoset as pak për këtë pjesë. Apo si lidhje me Absolutisht. Bien. Të kuptoj. Po su kom. Jemi shumë të qartë. Po. Besoj që sot u shpjegu. Loja sa shkon afrohesh, sa shkon largohesh. Loja E pse po ma thu që kum ik prej shtëpisë? Unë Jo, ju nuk ka di thash, shumë mirë se a ku thash i ka unë? do me gju. Unë personalisht Binakaj nuk i pati këto dy ditë mira duke thënë se është mërzitur e do ta lë shtëpinë më të famshme në vend. Për prindërit mi, për fëmijët e mi. Lavi, po më vjen shumë keq për nivelin tonë si njeri që je, se ti me qenë se veç ishe je informu për jetën teme, dush me di që as unë asnjëherë me dëshirë teme nuk jam ik prej familjes teme. Nuk e di. Por, prisni pak. Për debat që ki me që the Ah, okay. edhe Unë për shembull mos pari, unë Po. Derisa ajo është në dileme sipër, familja e saj ka pregadit as një, as dy, po hiq më pak se 20 dron me mesazhe të ndryshme inkurajuese. Në asnjë moment. Oj Alba, po bëhet fjalë për Të kalojmë tani tek debatet e shumta. Tabel për qetje është bërë jo vetëm Alba, por dhe Labinoti Benita e Shkurta. Pak vëlla. Jo të kursej edhe pak. Këtu edhe të këqyrë me kanë mu lidh këto. Këta janë aktualisht katër banorët që kanë më së shumti diskutime e madje me tone të ashpra. Jo, unë s'boj biseda ato. Ja, Ishe e bëra Shikoni këto sekuenca kur Benita ngrit zërin, e po këtë sjellje nuk e kemi parë më herët nga ajo. Alba, po bëhet fjalë për mu, që për mu do me thonë keq. Alba, Ibro dhe disa të tjerë janë personat që tani po e acarojnë Biondinën. Një afrimitetin me një femër, në në moment kur ma kap mendja mu se një mashkull do. Sasa e akuzon Albën për jo higjenë, e kjo gjë është aspak e pranueshme, sidomos kur vajzat diskutojnë mes vete për këto gjëra aq personale. E gjëja që aktualisht është në pikpyetje është që Labinoti po sjell informacione nga jashtë, duke thënë që Toni ka një të dashur tjetër. Se po kursej. Për mene se Kursej edhe pak, vëlla. Jo të kursej edhe pak. Çaq. Ah, jo, jo ti të Jo të kursej edhe pak. Mu Këto nuk ka nevojë. Këto është e imi, ja, faleminderit. Ajo që për momentin po ju tregojmë është një informacion tejet bombastik. Për mene emrin. Vëlla, Shikoni e binduni ju vetë, a ka fëmi tjetër jashtë martesor Labi, apo kush është vajza në këtë foto?